Kuksi Skënderbeu Partizani e Tirana, ky do të jetë klasifikimi në parashikim sipas presidentit Kuksit Safet Gjici në fund të këtij kampionati. Në një rrëfim të gjatë për Sport Magazine, Gjici beson se është viti i Kuksit edhe pse është moment shumë i fortë dhe një kampionat shumë delikat. Kuksi Korça Partizani i Tiranës Kuksi Korqa, Partizani Tirana. Ky është klasifikimi që uh, thekson uh, presidenti. Do të thonë që parashikim, ëh, se o, Po, parashikim pra thash. Se... Presidenti i Kuksit e ka cilësuar në dërkajsh një shashk të madhe dhe një fabul më vete krecisht panevojshme atë të qështje së fondave të EFAS për klubet. Kjo më dukot e që sepse ka klube këtu që flasin sot. Po janë dy klube që thonë ne nuk kemi parë. Që, që kanë marë shumat më dhaja dhe kanë marë investime, kanë bërë investime për ekipe zinjirë. Po ato janë fondot, sepse federata s'ka këti marë fondot tjera. Po ato janë fondot që i kanë marë. Ne kërë bëjmë në që ta dishtë jo, se shdo vit na nga një dosje kaq, me gjithë informacionin financiar të ardhë nga federatë, ku janë të planifikuar gjitha shpenzimet, ku kanë vajtë, si kanë vajtë, nëse nëjë president nuk i lezën këto, nuk i ka fajkush. Në asamblea për shumë nuk kam digjuar unë, asë një nga presidentët e klubeve, që të kërkoj një sëqarim financiar për këtë problem. Për rivalin e drejt për drejt në kampionat, tradicional të, të Skanderbeut, presidenti skuadrës kërësuese i rekomandon take së korqës këtë vit bëj pushim se është flodhur pak. I them që si vjetë do të rrive në dyte, i do të pushojë. A i gjithmonë fliste pa fillu kampionatit që më kam marrë kampionatit. Unë nuk e them atë, unë them që kemi akoma ndeshje uh, shumë të forta dhe konkurenza shumë e madhe si vjetë madhe, janë katër ekipi që, që luftojnë për titlu, por besoj që si vjet, prezident i kohë do të jetë shumë i knaqë për vëndë e dytë. Kuksi bashkëkueson Superligën me 23 pik me Skënderbeun, djekur nga Tirana e Partizani me nga 20 pik. Të fundi avë, skuadra i Gjokës do të presë Tiranën.